Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I kemi një pyetje tjetër. Thot pyetësi: Assalamu alaikum hoxhë nderuar, kisha një pyetje. Doja të dija kuptimin e fjalës subhanallah. Kuptimin e fjalës subhanallah. Thot kuptimi i kësaj fjale a është i lartësuar është Allahu apo i patëmeta është Allahu? Bismillah, alhamdulillah wahdahu wa ba'd. Pyetja është shumë interesante dhe e dobishme me ditë përgjigjen e saj pak ma gjërësisht, jo vetëm shkurt. Pa dyshim se i përfshin edhe i patëmeta është Allahu Xhel, edhe i lartësuar është Allahu. I lartësuar Allahu Xhel do të thonë është larg mbi çdo mangësi që mund të më vesh atina që nuk i takon atij. I patëmeta nga çdo mangësi gjithashtu. Është i distancuar nga e keqja, kështu më radh. Dietarët e gjuhës kanë thonë se fjala subhanallah është sikurse kur ti thu uberri'u, unë e distancoj Allahun azza wa jall min kulli su, nga çdo e keqe. Kur thu subhanallah, po sikur dëshmon, e sikur deklaron, unë deklaroj se Allahu azza wa jall është i pastër, është larg nga çdo e keqe, nga çdo emet, nga çdo mangësi. Dhe të njëjtën kohë, ai e meriton çdo lavdat. Meriton çdo përshkrim të mirë për to, ashtu siç takon kujt madhërisë së tina. Subhanallah është fjalë, një dhikr i madh ndaj Allahut azza i cili nuk i takon askujt tjetër. Edhe këto me pas parasysh. Kur thu subhanallah, kjo është vetëm për Allahun azza dhe për askë tjetër, Ibn Taymi rahmetullahi alayh e ka thonë një fjalë të mirë rreth kësaj fjale. Thot subhanallah është pastrimi i Allahut azza wa jall nga çdo gjë që nuk guxon mu përshkruaj me të. Nuk i takon atij mu përshkruaj me të. Krijesave tjera po, po jo krijuesit. Po thot njëjtën kohë përmban vete, fjala subhanallah përmban vete çka thot çdo gjë që i takon përsosmërisë tina subhanahu wa taala. Lavdata, lavdrime ndaj Allahut azza jall. Njëjtën kohë ka edhe lavdrim ndaj Allahut azza jall. Jo vetëm distancim nga të këqijat, nga të metat e kështu me radhë. Ibn Abbasi radiallahu anhu thot subhanallah është pastrimi i Allahut azza wa jall që ja ka bu vetë vetës nga çdo e keqe. Pastrimi i Allahut azza që ja ka bu vetë vetës nga çdo e keqe. Dhe Allahu azza përmes fjalës subhanallah, e që na ka porosit me thonë këtë fjalë. E ka përmend shumë vende në Kur'an. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka porosit në hadithe ndryshme me shpeshtimin e fjalës subhanallah. Allahu azza wa jall përmes kësaj na ka treguar neve se ai është i pastër nga çdo e keqe. Këto mas mirti muj me kuptue përmes disa ajete kuranore, që kur t'i lexojmë këto ajete kuranore e kuptojmë çka do të thonë mas mirti fjalën subhanallah. Allahu akbar. Ibn Rajab rahmetullahi alayh thot se fjala subhanallah pasi që përmban vete dy gjëra, pastrimi të Allahut azza nga çdo e keqe, deklarimi se Allahu azza është i pastër nga çdo e keqe, nga çdo emet, nga çdo mangësi, nga çdo çësi e cila nuk i takon atina, madhërisë tina, thot gjithashtu edhe lavdatat e shumta ndaj atij subhanahu wa taala. Thot kjo është thot etikadi e ehlus sunnetit xhamatit karshi disa grupacioneve tjera, sikurse Mu'tazili dhe Sharit, të cilët e aprovojnë fjalën subhanallah, duke mohu të keqen ndaj Allahut azza wa jall. Atribuimin e të keqes, e mangësive, e të meta ndaj Allahut azza wa jall, mi po të njëjtën kohë, për shkak që i kanë mohu shumë cilësi të Allahut azza wa jall, nuk e përmban tek ata edhe çdo lavdat ndaj Allahut azza wa jall, që kjo është shumë e rëndë. Allahu azza ka thonë Kur'an: La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. La ta'khudhuhu sina, nuk e ka as e kotja, as gjumi. Shë, distancim i Allahut azza wa jall nga kotja dhe gjumi
edhe të njëjtën kohë pohim i përsosmërisë krijuesit. Pafund. Thot, men dha alladhi yashfa'u 'indahu, Allahu zot Kur'an, illa bi idhnih. Kush është ai që ka mundësi me ndërmjetësu tek ai vetëm me lejen e Allahut azza wa jall. Askush, as Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk mundet me ndërmjetësu tek ai për dikon prej umetit vet vetëm se pa i dhon leje Allahut azza wa jall, se ndodh me lejen e Allahut azza wa jall. Asnjë sen nuk ndodh pa lejen e Allahut azza wa jall. Kjo përveç që tregon se Allahu azza wa jall është i distancuar për çdo cilësimi që nuk i takon atina. Njëjtën kohë tregon se çdo gjë ndodh me lejen e Allahut. Tek ne mundet me ndodh dikush, me bo ndonjë punë në emër tonin pa e ditë në hiç. Subhanallah. Në emër tonin e kesh përdor dikush. Apo pa dëshirë të kesh përdorimit, tu menuçi se s'kena na nejna krijesa, nejna robër tina. Gjërat ndodhin pa dijenin ton, pa dëshirën ton, pa lejen ton. Te Allahu azza nuk ndodh kjo çështje. Subhanahu wa ta'ala. Thot, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Asnjë sen, asnjë dije të Allahut azza nuk kena mundësi na me ditën veç se çka na ka kallëzu ai. Subhanallah. Kjo shumë e rëndësi. Nuk kena mundësi na me marr info, njohuri, dituri, dobi të shumta rreth kësaj bote, rreth ahiretit, rreth dynjas, rreth fesë, veç se aq sa na ka toleru Allahu rreth krijesave tina, me lajkeve pejgamberve, veç sa na ka informu kush Allahu azza wa jall. Atë që na i ka kallëzu Allahu azza na e dim. Atë që na i ka kallëzu Allahu azza më shumë s'kena mundësi. S'kena mundësi, veç aq sa dëshiron ai. Thot Allahu azza në Kur'an në një ajet tjetër shumë interesant. Thot wala ya'zubu anhu mithqala dharratin fi s-sama'i wala fi l-ard. La ya'zubu anhu, nuk i fshihet asnjë grim në qiell edhe në tokë. Asnjë sens sa grimsa nuk i fshihet Allahut azza wa jall. Nuk i ik Allahut azza wa jall. Krejt ndodh me lejen e tina. Edhe gjethet me miliona gjethet të cilat bijnë tokë veç me diturinë e tina. Me miliona bimë të cilat dalin nga toka veç me diturinë e tina. Allahu akbar. Kjo është përsosmëria e krijuesit ton. Thot, وما مسنا من لغوب. Allah azza wa jall ka kriju qiellin dhe tokën. Kur nuk e ka kap lodhja. Subhanallah. Edhe kjo është tregon në përsosmërinë e Allahut. Këtu e kupton fjalën subhanallah. Kur thu subhanallah, Allah azza se ka lodhja kur hiç. Ai çdo ditë është me punë të robërve. Mirët me çdo çështje të robërve. Kur nuk lodhet për ta. Është i palodhshëm. Kur thu subhanallah, e nuk kupton çdo. Allahu azza jall, وما مسنا من لغوب, kur asnjëherë nuk na ka kap lodhja. ولا يظلم ربك أحدا. Zoti yt nuk i bën zullum askujt asnjëherë. Edhe nëse sprovon dikon me të keqe, ajo është për një urtësi të madhe që e ka saktuar dhe që e din Allahu azza wa jall. Mi pas ka zullum to. Allahu azza i ka dërguar pejgamber njerëzve veç mos me pas zullum ndaj tyre. Mos me thon ditën e gjykimit nuk na ke thon neve, nuk na ke dërguar pejgamber. Allahu azza nuk e ka ndëshku asnjë popull pa i qu pejgamber. Allahu azza është larg zullumit. Thot ja kam bo me një hadith kutsi, ja kam bo haram veti zullumin. Edhe kam bo haram mesin e ju. Allah azza nuk e don zullumin. Thot me një tjetër, lejse keme të lishej. Nuk ka diçka që i ngjason Allahut azza wa jall. S'ka asnjë sens i kurçaj. Hiç. Kur thu subhanallah, sikur se të thon Allahu azza wa jall, nuk ka diçka që i përngjason atina. Çka? La tudrikuhu al-absar, me një tjetër Kur'anit. La tudrikuhu al-absar, nuk mund të arrijnë shikimet e njerëzve ata. Allahu azza. S'ka mundsi njerëzit me perceptu me shikimin e tyre, me kap me shikimin e tyre. Ai është i përkapshëm nga të pamërit ton, nga shikimet tona, nga mendja jon, e kështu me radhë. Andaj, subhanallah, është fjalë shumë e madhe. Edhe shumë e gjerë koncepti i saj, shumë e gjerë. Kur
Thomi subhanallah për kujtoj këto ajete, edhe kemi marrë vesh se çka nuk kupton fjala subhanallah. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me një hadith shkurt me këto po përfundoj. Hadith shumë të rëndësishëm, ka thonë kelimetani habibatani ila rahman thaqilatani fil mizan khafifatani ala lisan. Dy fjalë thot, janë të lehta për gjuhën, po dashura te i gjithëmshirshmi Rahmani. Allahu zele don ato. Pse? Sepse po ti po dëshmon se ai është i pastër, larg nga çdo tmete, se ai kur thu subhanallah, ati i takon çdo cilësi e përsosmërisë. Dashur te Rahmani. Po janë tronda në peshore ditën e gjykimit kemë pas nevojë për to shumë. Ose subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Andaj besimtari, le ta shton tasbihin ndaj tina sa më shumë. Le thot sa më shumë subhanallah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim, sepse kësaj tregon çka robërinë tënde ndaj krijuesit. Nevojshmërinë tënde ndaj krijuesit, varfshmërinë tënde nga krijuesit, tregon se ti po e përshkruan ato ashtu siç i takon atina dhe se ti po distancohesh nga çdo mangësi që mundet me ju vesh atina. Me jo vesh atina. Lusim Allahun Azel që na bëj për atyre të cilët e bojnë tasbih Allahun Azel shumë pa ndërprer deri në momentin e vdekjes. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.